Se dhe në ngjarje mjeta në pas këtë datës kompetencë të vjetër. jashtëzakonshme siç ka njoftuar ai, edhe në respekt të heshtjes zgjedhore, së dështë heshtjes zgjedhore për gjitha subjektet politike apo edhe për drejtuesit të lartë shtetit, po ndërpresim këtu transmetimin e kësaj konference dhe rikthehemi me zotin Celibashi me detajet e ditës së zgjedhjeve pranë nesër.